Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonte inshallah do të flasim se çfarë do të themi kur na ka plan zemrimi. Fillimisht, zemrimi është prej cilësive të nënçmuara dhe prej tiparave të turshme, të neveritshme, për cilën na ka ndalu Islami, pa që ne ta lejojmë veten tonë të bijem nën kontrollin e zemrimit. Na ka paralajmëru mënyrën më të fortë dhe më të ashpër Islami që do thotë zemrimin mos ta lejojmë që na dominoj. Dhe siç e dim, pra, zemrimi është kur gjaku i njeriu të vlon, edhe fillon pastaj pulsi i zemrës edhe i gjakut të rritet, në mënyrë që përmes kësaj njeriu kërkon me largu atë personi i cili dëshiron me e dëmtu. Dëshiron me largu një gjë që do thotë sjelljet apo gjestet e një personi që friksohet prej tij se mos ai po i bën keq e kështu me radhë, apo zemrimi ndodh atëherë kur njeriu kërkon të hakmerrët kundër atina, i cilit pret sa i mundet me lëndu apo mundet me dëmtu. Dhe siç e dim, prej zemrimit lindin edhe burojnë vepra të ndaluara në Islam, siç është vrasja, pa ka rast njeriu për shkak zemrimit të madh e vret tjetrën, apo godet, apo do thotë tregohet i padrejt, bën zullum, i kalon kufit. Po ashtu prej zemrimit lindin edhe shumë prej fjalëve të cilat janë haram, janë të ndaluara në Islam, që është shpifja, akuza e tjetrit pa drejt, apo sharja, mallkimi i tij, shprehja dhe folja fjalëve të ndyta dhe tolta, apo do thot njeriu betohet për gjëra që në Islam do thot nuk e ka për obligim, apo madje nuk i lejohet fare që t'ju përmbahet atyne, që t'i zbatoj ato. Po ashtu ndodh që për shkak zemrimit njeriu me divorcu gruan e tij. E kështu me radhë, do thot prej zemrimit lind gjitha të këqijat, dhe zemrimi sjell vetëm pasoja që njeriu do të bie pishman edhe do të pendohet për shkak të tyre fjalëve apo veprave që i ka vepruar si shkak i veprimit. Kjo na tregon në mënyrën më të qartë edhe më të dukshme se zemrimi është ai cilësia apo tipari që e përmbledh gjithë sherrën, gjithë të keqen. Edhe është qelsi i cili hap dyrë të gjitha të këqijave. Për këtë arsye, në Sahihun e Buhariut është transmetuar hadithi prej Abu Hurairës radhiyallahu anhu, i cili tregon thotë ana rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam awsini. Një njeri erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "O i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, më porosit me diçka." Po më këshillon me porosit me diçka. Qala la taghdab. Atëherë pejgamberi i tha: "Mos u zemro." Faraddada miraran qala la taghdab. Atëherë ky njeri e përsëriti prap shumë herë kërkesën e tij. Pra vazhdimisht i thoshte pejgamberi porosit, ai thoshte mos u zemro, e kjo ndodhi pra disa herë. Po e shohim që ky njeri ka kërkuar pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ia dhon një porosi, një këshill të shkurtër edhe përmbledhse. Po këshill apo porosi e cila pra i përmbledh të gjitha cilësitë e hajrit edhe të mirësisë. Nuk ka dëshiru me dëgju për pejgamberin sa një porosi të cilën ai do ta ruaj edhe do të punoj me to. Mirë, po pejgamberi sa porositë me këto dy fjali kaq shkurtra, mos u zemro. Me këto dy fjalë kaq shkurtra, mos u zemro. Edhe pse ai vazhdimisht të përsëriste kërkesën e tij, pejgamberi sa i përgjigjet në njëjtën mënyrë. La taghdab, mos u zemro. Po qysh sa më larg kjo tregon se pra zemrimi i përmbledh gjithë sherrën, gjithë të keqen, edhe është do thotë qelsi gjitha dyrëve të sherrit. Prandaj njeriu dohet, nëse ruhet prej zemrimit, atëherë le ta di se ai në veten e tij e ka mbledh gjithë hajrin, gjithë mirësinë. Pra ka përmbledh gjithë hajrin dhe mirësinë në veten e tij nëse njeriu arrin me kontrollu zemrimin e tij. Në Musnedin Imam Ahmedit transmetohet hadithi prej
Zuhriu të kjo transmeton prej Humeid ibn Abdurrahman, i cili transmeton nga njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili thotë se po tregon për veten e tij, që ai ka qenë që e ka kërku për pejgamberin këtë porosi dhe këtë këshill. Ka thonë ja Rasulullah ausini. Alhamdulillah. O i dërguari i Allahut më porosit me diçka. Atëherë pejgamberi ka thonë la taghdab, mos u zemro. قال الرجل ففكرت حين قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قال فإذا الغضب يجمع شر كله. Atëherë ky njeri thot, kur pejgamberi më dha këtë porosi, u ndala dhe mendova në veten time, pse pejgamberi vazhdimisht po më porosit me këtë gjë. Edhe arritëm përfundim se zemrimi është, pra e të bën gjithë të keqen. Zemrimi si tipar, si cilësi, pra si ves i keq, e përmbledh dhe të bën gjithë sherrën gjithë të keq. Prandaj kanë ardhur prej selefit, pra prej muslimanëve të parë, prej dietarëve muslimanëve të parë, transmetime të shumta për meselave na paralajmërojnë kundër zemrimit, edhe na bëjnë, na i sqarojnë pasojat edhe rezultatet e këqija dhe të rënda që i sjell zemrimi për njeriu. Ja'far ibn Muhammed, Allahu mëshiroft, ka thonë al-ghadabu miftahu kulli sharr. Zemrimi është çelësi i çdo të keqe. Abdullah ibn Mubarak ka thonë, po e kanë pyet Abdullah ibn Mubarak, ose kanë kërkuar pe ti, ka thonë ijma' lana husn al-khuluqi fi kalima. Na përmbledh sjelljen e mirë me një fjalë vetme. Po kështu i kanë thonë Abdullah ibn Mubarak në zonëset e tij. Atë moralin, sjelljen e mirë na përmbledh vetëm me një fjalë. Ka thonë tarkul ghadab. Sjellja dhe morali mirë është me braktis edhe me largu prej vetes zemrimin. Po ashtu Umar ibn Abdulaziz, Allahu mëshiroft, ka thonë qad aflaha man usima min al-hawa wal-ghadabi wat-tam'i. Ka shpëtuar ai i cili, pra Allah ja ka mësuar më rujt edhe më mbrojt prej epsheve, prej pasioneve të këqija të ndaluara, prej zemrimit edhe prej lakmisë. Po ashtu do thotë të muslimanët e parë është thënë awwalul ghadabi junun wa akhiruhu nadam. Fillimi i zemrimit është çmenduri, pra njeriu kur e ka plan zemrimi është se i çmendur, nuk di çfarë plan. Mirë, po fundi i tina është do të peshmallak, është pendim. Po ashtu kanë thënë aduul aqli al-ghadab. Armiku i mendjes njerit është zemrimi. Po njeriu kur zemrohet nuk e ka mendjen me vetë. Po ashtu kanë thënë kulul atabi fil ghadab. Kulul atabi fil ghadab. Çdo fatkeqësi është te zemrimi. Për shkak se pra zemrimi pas ka këtë rrezikshmëri kaq të lartë dhe kaq të madhe, atëherë çdo musliman e ka për detyrë, ka obligim që me pas kujdes që mos mu zemru dhe me rujt vetën e tina, për me luftu vetën e tina sa ma shumë që mu largu prej zemrimit. Po mos me leju që zemrimi të dominojnë bëtë, ndyrë që të shpëtoj prej pasojave të rënda edhe fatale të zemrimit. Djetarët kër e kanë shpjegu këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kër i ka thonë këti sahabi o mos o zemra, e kanë interpretu këtë hadith edhe ka thonë se kjo fjallë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i përfshin ose i përmban dy gjëra shumë madhështore, për meselave njeriu shpëton prej zemrimit edhe pasojave të këqija. E para ka thonë, kur po na thot pejgamberi mos u zemra, atëherë pejgamberi këtu po na urdhnon që mi marr shkaqet, me vepru sebepet shkaqet edhe me trajnu vetën tonë që gjatë gjithë jetës, gjatë gjithë kohës me pas sjellje të mirë, moral të mirë. Mos sjell me butësi, me qenë durueshëm. Do thot më tregu me pas sabër dhe durim ndaj ofendimeve që na bojnë tjerë, lëndimeve që na bojnë tjerë, pavarësisht qofshin lëndime me fjalë apo me vepër. Dhe nëse njeriu Allah subhanahu wa taala jep sukses drejt kësaj çështje, pra që gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë jetës me pas këto morale, këto sjellje të mira, atëherë kur i vjen një shkak i cili e sjell tek ajo apo e shkakton te ai zemrimin, atëherë ky njeriu pra përballon këtë zemrim me sjelljen edhe moralin e tij të mirë. Pra ballafaqohet me të me butësinë edhe me durimin e tij. Edhe nuk e lejon pra që zemrimi me dominu mbi të. Edhe pastaj do thot me pasoja për atij zemrimi. Kjo është interpretimi i parë ose çështja e parë që përfshin kjo fjali e pejgamberit mos u zemro. E dyta është
që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmes këtij urdhni, po kur po na urdhon që me braktisë zemrimin ose mos mu zemru, po na urdhon që mu largu prej të vepruarit me zemrimin. Nga se këta dietarë ka thonë zakonisht, pra njeriu t'i ndodhen gjëra shkaqe që do thot zemrohet për shkak këtyre. Edhe nuk ka mundësi njeriu pra me largu tërësisht zemrimin, edhe me refuzu ato. Po ndodhen, do thot, shkaqe ndryshme, raport marrëdhëniet me tjerë njerëz që e zemrojnë ato. Mirë, po si do të jetë sjellja e besimtarit në këtë rast? Një besimtar në këtë rast ka mundësi që mos me leju me vepru me zemrimin. Po zemrimi është një gjë e natyrshme që i ndodh njeriu, mirë, po ti mos e lejo, do thotë që me vepru me atë, mos e lejo veten tonë që me vepru me atë zemrim. Pra besimtari ka për obligim që me ndalu veten e tij, mos me fol fjalë apo mos me vepru vepra që janë ndaluara dhe drejt cilave e shtyn zemrimi i tina. Pra me ndalu, prandaj njeriu kur ndalon pra veten e tij prej tyre gjurmë dhe rezultateve të dëmshme të zemrimit, atë realisht ky njeriu sikur mos u zemru fare, sikur mos ishte zemruar fare. Pra nëse ti nuk e lejon veten tënde me vepru edhe me punu këto gjërat dëmshme dhe të cilave të shtyn zemrim, atëherë kjo i bie që ti pasi je sikur mos u zemru fare. Prandaj Allah subhanahu taala kur i përmend cilësitë e besimtarëve, surën Shura, në ajetin 37 ndër tjera thot wa idha ma ghadibuhum yaghfirun. Kur ata zemrohen, ja falin tjerëve. Pra zemrimi ndodh. Pra është natyrën e njeriut mu zemru, mirë po kur tjerë të lëndojnë ose me fjalë ose me vepra, mirë po thot Allah kur ata zemrohen, pra tjerë bëjnë që po i lëndojnë edhe do thot i shtin mu zemru, ata ja falin tjerëve. Kështu pra është besimtari i mirë. Kurse në hadith pejgamberi sa ka thonë lejse shedidu bisur'a, nuk është i fortë ai i cili arrin, do thotë që gjatë mundjes me rrezu tjetrin. Innama shedidu men yamliku nafsuhu 'inda al-ghadab. Mirë po besimtari i fortë llogaritet ai i cili e zotron veten e tij kur e ka plan zemrimi. Pra zemrimi ndodh, mirë po besimtari i fortë, po me iman fort edhe me durim të madh është ai i cili arrin me zotru veten e tij dhe mos me leju që me vepru me këtë zemrim. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka udhëzuar edhe na ka urdhëruar që gjatë zemrimit mi marr disa shkaqe, të cilat e largojnë zemrimin edhe e qetësojnë pra zemrimin ton. Edhe na ka urdhëruar pra që për këtyre shkaqe është me kërku mbrojtje te Allahu subhanahu taala prej shejtanit të mallkuar. Nga se shejtani është ai i cili e nxit zemrimin e zemrën e njerëzit. Shejtani është ai i cili provokon fitnë, sprova, ngatresa, të thotë i fton njerëz drejt sherrit, drejt ngatresave, drejt shpërgullimeve në tokë. Pra kjo hadith transmetohet te Buhariu dhe Muslimi prej Sulejman ibn Surad radhiyallahu anhu, i cili tregon thotë istabba rajulani inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu 'indahu julus. Wa ahaduhuma yasubbu sahibahu mughdaban qad ihmarra wajhuhu. Thotë një ditë ishim ulur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dy persona, ta kanë qenë sahabi, shokët pejgamberit, kanë filluar me fyt njëri tjetrin, me ofendu njëri tjetrin. Sa që njëri thotë ishte skuqur fytyra edhe e fyen te tjetrin, ofendon te tjetrin, do thotë me fjalë trana. Edhe vrehi do thonë që ishte i zemruar shumë. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Atar pejgamberi sa më thotë unë e di një fjalë, sikur ta thonte ky person i cili është zemruar dhe po e fyen apo ofendon shokun e tij, atë do t'i largohej ky zemrim. Sikur thonte a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kërkoj mbrojtje së Allahut prej shejtanit mallkuar, do t'i largohej i gjithë zemrimi. Fa qalu lir-rajuli ala tasma'u ma yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inni lastu bimajnun. Atëra i than këtij personi, a nuk po e dëgjon se çfarë po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Po ai po të mëson, po to zon që me thon këtë fjalë edhe do thot me përfundu kjo kanë ngatresë mes juve dy. Mirë po ai për shkak të zemrimit të madh që s'ka arrit me
po me largu për vetës ti edhe me zotru vetën e ti, sa u përgjigj ka thonë nuk jam i shmendur. Po e dëgjoj fjalën po nuk jam i shmendur, po nuk e ka leju zemrimi ti me punu me fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në këtë hadith kemi argument se zemrimi është prej cytjes shejtanit, pra është një gjë që shejtani nxit edhe të shtyn drejt tij. Prandaj kushdo që zemrohet, më njëherë do t'ja kujtoj vetes tij që kjo është prej shejtanit edhe të kërkoj mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala prej tij. Për këtë tregon edhe fjala Allahu subhanahu wa taala në surën Araf në ajetin 200 thotë: "Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim." Nëse shejtani të syt edhe të nxit, pra të shtyen me bë diçka të keqe, atëherë kërkon mbrojtje edhe strehë te Allahu subhanahu wa taala, ka sa vërtet Allahu është gjithë dëgjuesi edhe i gjithdijshëm. Pastaj shejtani gjatë zemrimit, pa Allahu na ruaj prej tij, arrin që në këto rrethana, pra gjatë zemrimit, me dominu mbi njeriu. Pa arrin me mujt njeriu. Edhe pastaj e shtyen që ai me vepru disa prej gjunaheve, disa prej mëkateve. Pra e nxit edhe provokon që me shoh tjetrin, apo me ofendu tjetrin, apo do thot me lëndu tjetrin, apo me bën ndonjë krim që është sa më lart. Prandaj njeriu kur kërkon mbrojtje te Allahu subhanahu taala prej shejtanit, atëherë Allahu e ruan edhe e mbron prej sherrit edhe të keqes tij. Pjellëzimeve tjera të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që na i ka mësuar, cilat do t'i veprojmë gjatë zemrimit, është që mu largu për gjitha atyre gjërave që e provokojnë zemrimin ose që na afrojnë neve më afër hakmarrjes ndaj tjerëve. Pavarësisht hakmerrmi ndaj tjerëve që na zemrojnë me fjalë apo me vepër. Pa ata që na zemrojnë ose na shojnë ose do thot na lëndojnë, këto pejgamberi na ka mësuar se si ne, pra ose na lëndojnë me fjalë me vepër, se si ne pra dohet t'i largohemi këtyre gjërave që na nxisin, ose fjalë dhe veprave që na nxisin edhe na shtyjnë mu hakmarr ndaj tjetrit. Sa i përket fjalëve, pejgamberi sa ka thonë hadithin që transmetohet te Imam Ahmedi prej Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu. Pra pejgamberi sa ka thonë idha ghadiba ahadukum falyaskut. Qalaha thalathan. Kur ndonjëri prej ju zemrohet, le të hesht. Dhe këtë ka thonë pejgamberi sa ka përsërit 3 herë. Dhe kjo është çështë sa më lart, pra ai që është i zemruar, nëse flet gjatë kësaj kohe, po kur është në ndikimin e zemrimit, atëherë zakonisht fjalët e tina pa dalin jashtë kontrollit, po i kalon kufit edhe do thotë sillet keq ndaj tjetrit ose fol fjalë të këqija ndaj tjetrit. Prandaj më e mirë për besimtarin është që gjatë kësaj gjendje me ndal veten e tij prej fjalës, mos me fol fare. Po me hesht tërësisht derisa të qetësohet edhe t'i kalon zemrimin. E kur t'i kalon zemrimin, atëherë pa dyshim që fjalët e tij do të jenë të balancuara, po do të jenë fjalë të qelluara, edhe fjalët e tij do të jenë pra të përafërta ose sikurse fjalët që i thot gjatë kohës kur nuk është i zemruar, po kur është i kënaqur. Po fjalë që nuk ka padrejtësi, nuk ka teprim, po nuk ka shkelje të kufive. Për këtë arsye prej lutjeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po që e ka lutur Allahun shpesh me to ka qenë, po është lutja më e gjatë, mirë po ndër tjera ka thonë was'aluka kalimatal haqqi fil ghadabi war ridha. O Allah, kërkoj lus atë kërkoj për te që të ma mundësosh me fol fjalë drejta kur jam i zemruar edhe kur jam i kënaqur. Kjo është një gjë shumë e vështirë edhe rënd për shpirtin, që gjithmonë me fol fjalën e hakut, fjalën e drejtë, pavarësisht është i zemruar apo kur është i kënaqur. Mirë po, do thonë se ne e lutim Allahun subhanahu taala me këtë lutje atëherë Allahu na inspiron dhe na jep sukses që me folë të fjalë drejta. Po nëse friksohemi për veten tonë që mund të kalojmë kufit dhe të tregohemi të padrejt, atëherë gjatë zemrimit të heshtim, derisa të na kaloj kjo gjendje. Ndërsa sa i përket veprave, pra çfarë do veprojmë kur jemi në ndikimin e zemrimit, transmetohet hadithi te Imam Ahmedi dhe te Abu Dawudi prej Abu Dharrit radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis fa in dhahaba anhu al-ghadab wa illa falyattaji'. Nëse ndonjëri
për juve zemërohet, atëherë le të ulet. Nëse i kalon zemërimi, elhamdulillah, nëse nuk i kalon, atëherë thotë le të shtrihet krejt. Po dietarët kur e shpjegojnë këto, thonë se ai i cili është i zemëruar nëse vazhdon me qëndru në këmbë, po kur është në ndikimin e zemërimit, edhe do thotë nuk është duke pas mundësi me kontrollu veten e tij, atëherë ai është afër atij personit i cili e ka zemëruar. Edhe është i gatshëm u hakmer ndaj tij. Prandaj ndoshta e godet me diçka që e ka në dorë, ose do thotë e godet me shuplak, ose do thotë sulmon e kështu me radhë. Mirë, po nëse ulet, do të është më larg tina. Edhe nuk ka mundësi pra me vepru edhe mu hakmer ndaj tij. A nëse shtrihet, atëherë kuptohet është edhe shumë më larg prej tij. Prandaj, pra këtu kemi argument që kushdo që është i zemëruar, dohet pra e ka për detyrë që gjatë zemërimit ta kontrollojë dhe mundohet ta zotrojë veten e tij, qoftë do thotë me fjalë apo qoftë me vepra. Edhe mos të veproj asgjë. Për njeriu gjatë zemërimit dohet mos ndërmerr asgjë, pra të heshte edhe mos të veproj asgjë. Nëse nuk ka mundësi ose friksohet, atëherë le të ulet apo le të shtrihet, që është prej hadithit pejgamberit sa thon. Këtë mirë, po njeriu gjithmonë ka më qenë prej atyre që fol fjalë drejta, edhe do ta po fol fjalën e hakut, edhe do të veproj drejt gjithmonë, pra nuk do të ketë në fjalët edhe veprat e tij pasaktësi apo teprim edhe shkelje të kufive. Ne në fund e lutem Allahun subhanahu wa taala që gjithëve na jep sukses që me fol fjalë sakta, korrekte, me bë vepra të mira, edhe me na udhëzon në rrugën e drejtë. Inshallah, derisa të ardhshme do t'i marrim, ose dersën e ardhshëm do t'i marrim disa prej lutjeve pejgamberit sa që i ka thënë në raste ndryshme. Po jashtë këtyre temave që kemi marrë më herët, Allahu alem.